Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Flirto me vajza të bukura, Ish-partnerja e Aldos i jep mesazhin banorit. Banorja e njohur Gerta Gixhari theu ditën e djeshme kutinë e emergjencës që kishte në telefonatë. Ajo kishte shumë dëshirë që të fliste me dy djemtë e saj, por u përball me një të papritur, pasi duhej të zgjidhte një tjetër banor për t'ia dhënë. E përlotur që nuk mund të fliste me fëmijët e saj, ajo ia dha telefonatën Aldos. Ky i fundit u shpreh se dëshironte të fliste me ish-bashkëshorten dhe ta pyeste për vajzën. Ish-bashkëshortja i dha disa këshilla për lojën. Vazhdo kështu si je. Çdo ditë do të doja të shikoja duke flirtuar me vajzat e bukura të shtëpisë, se sa të shikoja që shet moral. Kështu që duhet t'i japësh forca, kur Rozana të thotë që ke flirtuar me tre, thuaj do flirtoj me gjashtë, u shpreh ish-bashkëshortja e Aldos.